Që zoti Berisha është më i rëndësishëm. Jo, unë besoj që jo ka menduar Berisha, ndoshta, dhe ka kalkuluar gabim duke mbi vlerësuar peshën e tij tek Basha. Unë dua tashmang pak debatin për personat, se një të dy dhe kam punuar me të dy. Nuk është etike që të merrem me aspektet e personalitetit së cilit, por një gjë është e sigurt që Berisha ka një në tipologjinë e tij psikologjike i mëshon besimit personal. Është i tillë, është formuar kështu dhe është fakt. Nu është mira, është keq, është çështje tjetër. Të natyrisht që un kam parë që kam dalluar që nuk e ka pritur. Domethënë jo se nuk ka dyshuar, patjetër që një zotin Basha më mirë se në tjerët. Por ka këtë strukturë të menduar dhe ky është fakt. Kjo tani më nuk ka pikë rëndësie. Ajo që është rëndësishme është që Lulzim Basha kishte tre zgjedhje. E para, të bënte këtë që bëri. E dyta, të kundështonte Shtetet e Bashkuara. Kërkonte prova, turante pralinë e Berishës, kërkonte prova që të bindej për të marrë këtë vendim. E treta ishte të jepte dorëheqjen. Dhe të largohej. Unë besoj që opsioni i tretë ishte më i miri për të shmangur këtë vendosin këtë pozitë që është luz-luz. Pra, Basha po të, se cilë nga dy vendimet e para po të merrte, edhe duke debatuar me Shtetet e Bashkuara, edhe duke futur në këtë konflikt me Sali Berishën, është i humbur. Në të dy raste do ta humbte, le të themi, kreu në PD, sepse me sa duket, me Shtetet e Bashkuara është i shantazhueshëm, është një që ka frikë, i druhet diçka, patjetër. Kurse me Sali Berishën e sapin do ta ketë antarësia e partisë. Dhe natyrisht, do po e themë përgjithësi plot që vendosja e Berishës me Bashën përballë në një garë në parti, jo garë për kreta partie, po flas për tjetër gjë, në këtë përballje, në këtë përplasje, ka vetëm një humbës, ky është Lulzim Basha. Kjo është e padiskutueshme, unë e njoh mirë. Që në këtë kuptim ju si grupim jeni me zotin Berisha. Ne në këtë kuptim kemi 4 vjet që flasim për demokratizim partisë, kemi 4 vjet që flasim për debat të lirë, për një reformim ideologjik, ristrukturim partisë dhe mbi të gjitha për të kthyer partisë votën e lirë dhe vendet e lirë. Nuk mundet një parti e djathtë që ka 30 vite në tregun politik. Kjo është partia që i doli përballë regjimit komunist, të jetë një parti ku nuk votohet asnjëri, është një parti ku nuk merret asnjë vendim kolegjal në institucione, ku është një parti ku nuk mban përgjegjësi asnjëri për humbjet, dhe këtu e kam për Lulzim Bashën. Është njëri që ka humbur 4 palë zgjedhje dhe nuk mban asnjë përgjegjësi. Është njëri që ka vjedhur votat e antarësisë PD-s në rastin e zgjedhjeve për këtë parti në mënyrë të hapur, kemi proces verbal me 120% pjesëmarrje, më kupton ç'bën kjo apo? Domethënë, edhe Enver Hoxha kishte bashkinë profesionale i lindë të merrë ndonjë vot në 45. Lulzim Basha vjedh votat e militantëve të tij dhe ka hequr 28.000 demokrat nga i ka përjashtuar në procesin votimit. I kam thënë të studio, i kemi thënë si grupim PD, i ka thënë Edit Haxhi, hapur. Ky është i kapur duke vjedhur votën e partisë. Çfarë të ardhmë mund të ketë Partia Demokratike me një që vjedh votat partisë të tij?